Rama bën reagimin e zakonshëm pas ndalimit të 4 personave. Edi Rama ka reaguar pas arestimit të 4 personave të dyshuar si të përfshirë në grabitjen e Rinasit. Në Twitter, Rama e quan ndalimin e këtyre 4 personave si një zhvillim inkurajues në rrugën e ndalimit dhe ndëshkimit ligjor të gjitha autorëve të krimit. Si pas ti, sa më shumë baltoset policia, aq më shumë rritet forca e saj goditëse. Postimi Ramës. Ndalimi i 4 personave të përfshirë në grabitje në aeroportit, një zhvillim inkurajues në rrugën e ndalimit dhe ndëshkimit ligjor të gjitha autorëve të krimit. Policia e shtetit duhet të provoj për ditë se sa shumë sulmohet e baltoset, aq më shumë rritet forca e saj goditëse.